السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم نفع رحم سلامات السلامة بين غميرت الله عليه وسلم. والله تيجي تتفشهتن وتيجي يجث فوششم ما يبيت نسيت أش مامير برموه وما يمرشبيت النسف ديك أش مامير برموه. والله كركويت كم فريق ديتيه kur jam para njerëzve dhe ku jam vetë. O Allah, kërkoj për teje ta them të vërtetën ku jam i kënaqur dhe ku jam hidhëruar. O Allah, më jep maturi kur jam i varfër dhe kur jam i pasur. O Allah, për teje kërkoj begati që nuk përfundojnë, knaci që nuk ndalen. O Allah, kërkoj për teje të jem i kënaqur pas vendimeve tuja. O Allah, kërkoj për teje jetë të këndshme pas vdekjes. Knacin e shikimit në ftyrën tënde, mall për takimin me ty. O Allah, na stolis me stolin e imanit, dhe na bën të udhëzuar dhe udhëzues për tjerët. Ky është duaja që bënte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, salavatet dhe selamet e dërgojmë atij. Allah pranoft këtë dua dhe gjithë duat tona në këtë ditë të madhe, ditë të xumës. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.